Mëngjes gjithëve edhe një herë, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Unë shpresoj të jeni zgjuar mirë, të keni një ditë të mbarë dhe në fakt jam i sigurt që për shumicën prej jush më e mbarë do bëhet nga ky moment deri në fund të programit. Pse? Sepse kur më vjen Meri në studio, mua më mbushet studio plot energji pozitive dhe pastaj energjia pozitive transmetohet nëpërmjet kamerave që jeni duke na ndjekur ju dhe bëheni pozitive dhe ju në shtëpi. Në fund të fundit qëllimi i kësaj pjese të programit gjithmonë është të jemi sa më pozitiv. Më kishte marrë shumë malli. Gjithashtu, gjithashtu. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Faleminderit që jeni sot në program. Erdha si për maj, si muaj në fundit të pranverës, si për të lidhur me verën, kështu që kisha nevojë për të ardhur me patjetër, tamam për atë pozitivitetin që thua, si për të përcjell, sikur dua të përcjell që iku dimri, do mbaroj breshri dhe do vi dielli. Shpresojmë se ne këto fjalët nga ti presim, se unë e kam thënë thashë edhe pak më përpara, ty fjalët të ngjisin si me zam, kështu që jemi gjithë sy e vesh për të dëgjuar e për të parë atë çfarë thot Meri. Megjithatë, është data 4 maj. Tani do të nisim me Merin parashikimin e horoskopit për çdo shenjë, duke filluar fillimisht me dashin se si parashikohet të jetë muaj maj për këtë shenjë. Venusi ka shkuar tek ata që në datën 3, Presi dhe Jupiteri në datën 11, Mërkuri tek binjakët në fillim dhe të demat, duket sikur do të sjellë vonesa shumë të vogla ose korrigjime shumë të vogla në planet e zhvillimit të tyre profesional, ku është edhe pika e fortë e tyre. Pra kanë është një muaj frymari, është një muaj që tymshojnë shumë organizimit të çështjeve të punës së tyre dhe i ndodhen shumë afër prekjes së asaj gjëje që duan më shumë. Nisjes e iniciativave të reja ose strukturimin mbi baza më të larta të punës, të karierës, të emrit, të bizneseve të tyre. Pra, është muaj zhvillimi në ide, në plane, në profesion. Është muaj i mirë për sa i përket mënyrës se si do të ndihen në raport me veten, pak individualist në raport me pjesën e lirive, pjesën e familjes apo mënyrës se si do të pozicionohen, pak shumë pak kujdes në raportet në çift, mbasi Mërkuri të kthehet në të kundërt në datën 11, kështu që do pak kujdes në familje, komunikimi për arsye se ndjesia që duat të jemi lirë ose duat të kem atë liritë mia ose privatitetin, hapësirat e mia, duket sikur do të jetë që dominonse në mendjen e tyre. Kështu që megjithatë, atje ku vazhdon që të kenë vonesa, janë tek çështja e këmbimeve ekonomike. Do vazhdojnë vonesat, por janë shumë të vogla dhe shumë të pakta, ose të paktën stresi është shumë herë më i vogël se sa nga muaj prill. Pra është, mund të them që është minimumi mundshëm i prillit në ankthin dhe pasigurit e pagesave të tyre, ndërsa me punën i kanë gjërat jashtëzakonisht shumë mirë. Një pjesë e mirë do të fillojë beqare, domethënë, do të kenë mundësira për flirtin që do të jetë lojë shumë e bukur e muajit maj deri në 25 të korikut, duke qenë që është pak Amazoniki, themu këti Venusit në palese si do të gjohet, më thënë, ke parasysht a shpirtrat e lirë që duan aventurën, flirtin, janë pak aventurier. Kështu që, jo, mjetë, Amazoniki janë shumë mirë. Pëse përdora do shprejt e mirë, shumë e kuptushme, shumë e kuptushme se shprejt e, jo, t'inglohet shumë mirë, shumë egzotike. E, është ajo pjesa e të qenurit ndërimtar, por është Venus i mirë në fakt, sepse na pastron shumë zëmrën, na bën më pozitiv, na bën më të pastër, na bën atë pjesën e zëmrës mirë, kur themi është njëri mirë, por nuk di pse bën si edhe të gabuara. Pra, është mirësia, por që na të kuptimin e... Kur thoni, është i mirë dreqim, është i mirë, por është pak budala, kështu është kjo shpreha që përdorët. Jo, nuk është shpreha, jo budala. Jo budala, e thuat për në formë... Në kuptimin që të zgjedhjeve, do më thëmë, saj mirë që është, po pse bën kështu lloj zgjedhje? Demat, nuk është si do të duhet, nuk jam natyre dilë, sepse zakonisht i nxit njerëzit që të bëjnë maksimumin, por duke se kur gjatë muajt maj, është planeti fatit ai që do të vendosi. Hëna e re ndodhit e kata në datën 30, deri në datën 15 do të ketë faktori fatit do të përcaktoj ngjyrosje në dominuese të muajt maj. Ati ku do të ndjejnë mirësinë e planetit të fatit është e para në zgjidhje të çështjeve që përkasin familjes, në zgjidhje që përkasin çështjeve që përkasin fizikut të dyre, në organizimin e çështjeve të punës, por dhe në rikorrigjim apo rivendosje të njerëzve me të cilën
të raporteve në lidhje me njerëzit që bashkëpunojnë. Mërkuri në të kundërt mund të sjellë pak vonesa në pritshmëritë praktike, në lekët apo në pagesat, apo mund të bëjë dhe korrigjime të rrogës së tyre apo të vlerave ekonomike që ata marrin, pra mund të dalë për mirë pavarësisht vonesës së vogël. Pak, duke se kur do t'jem pak jo shumë tolerant në drejtim të të tjerve, në gjykimin e të tjerve, por që kjo i bën, e justifikon duke qënë që kanë pritur dhe kanë toleruar mjaftushëm. Pak tolerancë në ambientin e punës në fakt nuk do ishte keqë. Një do ishte. Shkojmë tek binjakët. Binjakët, të cilët, për çështje që i përkasin Mërkurin në të kundërt, njërë tanis nga Mërkuri që e kam planetin e tyre drejtues, do shumë pak kujdes me komunikimin në lidhje me njerëzit që bashkëpunojnë apo me prorët e tyre. Pra do të ketë kështu gricje të vogla, do ketë kështu rivendosje apo diskutime të vogla, por nëse ruaj intonacionin, mund të dalin shumë herë më mirë nga çfarë kanë projektuar dhe çfarë presin. Venusi tek dashi është një pozicion i mirë për të ndërruar dhe për të projektuar pozitivisht çështjet e profesionit. Megjithatë, janë lëvizje të maturuara pavarësisht nga arkesës, akoma ju të dala në vit të parë në skenë, deri të paktën sa të kalojë dhe planeti i veprimit e dashi. Në momentin që shkon Mars, Venus, Jupiter te dashi në fundin e muajit, në 10 ditë në fundit të muajit maj, duket sikur profesioni, kariera, çfarë përket të çështjes profesionit, të asaj çfarë duhet në statusin e tyre profesional, duket sikur do të marri ritmin, formën, vendosjen dhe vëmendjen që presin apo që duan, duke u favorizuar shumë. Nga 25 maj deri në 25 të korrikut do kenë mundësira shumë të mira për të shtruar dhe për të qartësuar në drejtimin dhe në mënyrën se si do të lëvizin profesionalisht, të lehtësuar me çështjet familjes shumë me këtë Venus gjithashtu. Gjithashtu është shumë i mirë edhe për të rregulluar, korrigjuar raportet e tyre personale. Pra çfarë problematikash kanë lindur nga fundi i shkurtit, nga 24-25 shkurti deri në datën 30 të prillit, duket sikur ky Venus prej datës 3 të muajit maj do t'i zgjidhi paraprakisht para se të vi data 25 e muajit maj. Është muaj mirë, pavarësisht ritmit dhe tërheqjes që, ose më sakt, jo të gërthiturit që jam këtu, jam prezent, ose të mbajtur të një tonacioni më të ulët, ose një profilit më të ulët. Është, janë ata që do të favorizohen. Për çështje studimore, pavarësisht Mërkurin në të kundërt, për çështje dokumentash, është një muaj mirë. Pra, kanë mundësira shumë të mira për të marrë me çështje shkolle, dokumente, zyrash, provimesh, edhe pse ky Mërkur në të kundërt duket sikur automatikisht kisht lidhet me këtë pjesë. Ok, shkojmë të kështë një pasatë. Shkojmë të gaforia, gafore. Të cilët e vetëmja vështirësi që do të ndjejnë shumë gjatë muajt maj, është vetëm mungesa e pak romancës. Në thënë duke se kur do t'jenë të zhveshur, sepse ky Venus nuk e stimulon romantizmin e tyre dhe ndjeshmërit e tyre, por kjo mund t'i bëj, kjo është, mund t'i nxjerri pak në patë pjesën fëminore, se duket pak imponuese ose një forum që unë jam dhe s'ka tjetër, pra ka një forum imponimi në çfarë lloj ambienti dhe në çfarë lloj grupimi apo shoqërie do ta gjejnë veten. Nga ana tjetër, ashtu sikur se dhe demat, është faktor i fatit që do t'i favorizojë shumë në çështjet praktike. Atje ku do të favorizohen më shumë, sidomos të lindurit, e 10 ditëshit, të parë duket sikur ka të bëjë me ose me statusin tyre profesional, ose me shpërngulje të punë, ose për ata që presin lëvizje pune për te i kufirit. Pra, këto janë ato pikat më të forta të muajt maj, dhe ky Jupiter në datën 11 e favorizon shumë gaforen në fakt për çështjet praktike. Duket sikur lehtësisht marrin sa dojnë mathje të objektivit tyre, duket sikur e marrin atë që duan. Okej. Okay. Shënja pasarse? Kalojmë tek Luana, të kanë që në datën 30 të muaj që duket sikur në instinkte me dashje, pa dashje, kanë ndryshuar mënyra e të menduarit, por dhe të veprimeve që bëjnë instinktivisht. Pra, atje ku deri nga fillimi në fakt kanë gjatë, do më thëmë, po të mendosh, kanë që në 2020-ën, në fundin në 16-17 të 2020-s deri në datën 30 prill, që duket sikur shqetësimet e familjarëve kanë qenë ato që i kanë lodhur dhe që i kanë ngarkuar dhe që i bën që instinktivisht përpara se sa të mendonin veten jashtë natyrës së tyre në fakt normale, të mendojnë në njerëzit ose të shpenzojnë në kohë dhe mundës dhe vëmendje dhe dashuri dhe merak për njerëzit që rrethojnë ambientet familjare të tyre. Nga data 30 dhe deri në 25 të korrikut të 2022
kishit, duket sikur i kanë të gjitha mundësitë të jenë vetvetja. Nisur nga uni për të përfunduar tek uni, qofshin çështje profesionale, qofshin çështje personale, Venusit e Dashi, së bashku me planetin e Fatit, edhe me planetin e veprimit në datën 25, një bashkim fantastik për Luanët, sidomos për iniciativa personale, për risje personale në kuptim të zhvillimit të tyre të karierës, por njëkohësisht edhe për çështje që përkasin ekonomisë, pavarësisht se nga mesi muaj do të duhet të bëjmë pak bilancet, ku janë me shpenzimet, ku janë me fitimet, por megjithatë është një muaj që do të ketë zhvillime të mira dhe shumë pozitive. Dhe pjesa e të shijuarit të unit do të jetë shumë e zakonshme dhe shumë do të jetë pjesë e përditshme, duke bërë që muaj maj të rezultojë fillimi i periudhës së mirë të tyre ose periudhës ku ata do të ndjehen solar dhe që dielli u shkon shumë. Pra fillon vera për Luanët. Okay. Filloga vera për Luanët tani, kështu që përgatituni Luanë të dashur. Kalojmë tek vjetër. Vlen edhe për ata që kanë ascendent kjo Luanin? Po. Okej. Okay. Absolutisht që po. Kisha me mera. Në instinkte. Dhe në ascendentin ne funksionojmë në instinkte. Dhe instinktet dalin në pa vetëm kur jemi të gërricur emocionalisht, por qoftë nga dëshira, qoftë nga emocioni, pra kur veprojmë jo me logjik të pastër. Dhe ky muaj stimulon këtë pjesën e vetë të vepruarit instinktivisht. Jo, e vërtetë është humbim logjikën dal nga dal. Shkojmë tek shenja. Nuk humbet logjika, por nga ndonjëherë veprimet që marrim për momentin mund të dalin nga ndonjëherë shumë rrallë. Okej. Okay. Por dalin për mirë. Nuk dua të ndërpres se pastaj më kryqëzojnë shikuesit. Më thonë di, thon boll folëm, thon mua Allah fazan, lëre merrin të flas. Ja pra po lë, ha, thjesht e ngacmova pak. Shkojmë tek tjetra. Kalojmë tek Virgjëresha, të cilët Mërkurin e kanë dhe Virgjëresha ka planet drejtues. Kjo do të bëjë lëvizja e ty në të kundër datën 11 do të bëjë të mundur që të paktën atë çfarë do të kenë të nevojë është në këtë muaj është mbështetja dhe suporti i njerëzve që kanë në ambientet e tyre shoqërore, në ambientet e punës, po dhe në familje. Pra në çfarëdo lloj situatash duket sikur suporti dhe, apo ndjesia që janë në grup ose do bashkëpunojnë ose do bashkëveprojnë në grup, është ajo që do t'i japë sigurinë. Jupiteri tek Dashi është një pozicion shumë e rëndësishme. Jo të pakt janë njerëzit që kanë bërë si zgjedhje në jetën e tyre të kenë një dashk, kështu që për vendime jetike, për vendime të rëndësishme, qofshin martes, qoftë çështje fiziku, qoftë çështje që i përkasin diçka e të rëndësishme, po që i mbartim në jetë, pra që nuk janë afatshkurtra afatmesëm, janë në mendjen tonë janë të përhershëm apo janë përgjithmonë, duket sikur favorizohen të mersi shumë. Pra që në çfarëdo lloj çështje jetike, parsore, të rëndësishme për brëndësi të kohës së tyre të ecurisë së jetës, duket sikur planeti Fatit do të japi më të mirën e mundshme. Afatshkurtër, me çështje që përkasin ankthjeve të vogla të punës, por që edhe kjo do të ketë një formë qartësimi apo ulje të ritmit me kalimin e Marsit te Dashi, por që i bie të jetë datën 24-25 të majit. Pra pjesa e parë deri pjesa më e madhe, do të thënë 40 ditët e parë të muajit, duket sikur do të jenë të ngarkuar, por besim plot që do ja dalin shkëlqyshëm. Pra ndoshta Virgjëresha dhe Peshqit do të jenë ata që do të stresohen pak me çështjet praktike, por që në thelb nuk e humbasin pozitivitetin. Okej. Okay. Marrin pak frym. E mbajta. Marrin pak frym, ju mos lëvizni nga atje ku jeni këto momente, kthehemi vetëm pas pak se është koha për të parë një shkëputje fare të vogël publicitare. Mos u ndani nga ne, vazhdojmë me shenja të pasardhëse 1-1, ato që na kanë ngelur, do të jenë 4 ose 5, 4 duket ose 5. Janë 6. 6? Okay. Nuk jam mirë me llogaritun si gjithmonë, vetëm pas pak rikthehemi. Shkojmë në reklama. Mirë se u rikthyet në program, me Merin jemi në studio duke ju thënë të gjitha sekretet e muajit maj për sa i përket parashikimit astrologjik. Kemi dhënë 6 shenja, kemi dhe 6 të tjera për t'ju thënë me detaje se çfarë parashikon ky muaj, ku jemi. Te Peshorja. Peshoret, okay. Kanë Venusin përballë. Do shihen shumë të bukur nga të gjithë, jo se erët e tjera nuk shihen të tillë, se minimalja që mund të kenë qoftë dhe genetikisht është harmonia në pamje dhe në atë që farë shofi në pasyrën e tyre, por që këtë muaj do të ndihen në qendër të vëmendjes dhe do të përpiqen që të tregojnë më të bukurën e si përfaqje së tyre, pra të nxjerri në pa më të bukurën. Do të vejë dhe planeti Fatit të potek në hyrje me Venusin në datën 11, po ball për ball tyre, gjë që do të bëjë që për çështjet që i përkasin profesionit, për çështjet që i përkasin karrierës,
por për tematika që ka nisur që nga mars prilli, pra jo në çështje të reja, jo në diskutime të reja, në gjërat që kanë folur, po akoma nuk i kanë qartësuar dhe nuk i kanë marrë, do të vendosen pikat mbi i. Pra, do të kenë prekje, do të kenë nisje, do të kenë iniciativa, ose do të kenë formatimin asaj që kanë në mendje, apo që kanë diskutuar me prorët, apo me njerëzit me të cilën bashkëveprojnë dhe bashkëpunojnë. Gjëja e parë e mirë, gjëja e dytë e mirë, është mënyra se si do të ndërveprojnë në pjesët personale të tyre, edhe pse flirti ndoshta do të jetë pak lozonjar në kuptimin e bukur të fjalës. Pra, ndoshta me tendencën Si ta shprek, e përësysh kur flirtojmë që jo me qëllimin që nesër të jetë diçka me pa tjetër, duke shijuar të lojnë në momentin, pa e projektuar afat gjatë, pa varsisht se si mund të rezultoj. Me gjitha të mos të haroj që ata që përkasin shënjës së dashit dhe shënjës së peshores, nëse martohen në këtë periudhë, pa varsisht mërkurit në të drejtë, do të ishte një martesë shumë e mirë, sidomos nga data 3, mërkurit në të kundërt. Pavarësisht mërkurit në të kundërt, është nga data 3 deri në fund, deri në datën 11 njërë është fantastike fare, por gjatë gjithë muajit maj deri në 25 të korikut janë martesa të mbara. Dash me peshore. Dash, jo me dashi dhe peshorja. Ah, okay, pra, jo të dyja bashkë, pra, secila me secila për me çdo doj, për hesap të vet. Për hesap të vet. Kuptova. Atjeku nuk do ta shmangin dot janë bilancet ekonomike, pra do të futen dashje pa dashje në bilancin çfarë harxhoi, çfarë nuk harxhoi, sepse ka qenë unë shpesh gjatë 2022-shit e kam përdorur në pjesën apo këshillën e të kujdesurit në shpenzime për peshoren, por që edhe këtë muaj nuk e shmangim dot, të paktën për qendrën e muajit. Megjithatë është një muaj të cilin do të kenë din ku janë, din çfarë presin, din çfarë kanë, pavarësisht qëllimit për një investim ekonomik. Mirë me fizikun e tyre, mirë edhe në raportet me familjarët, pavarësisht se ankesën mund ta kenë pak të si të zakonshme në të shprehur mbas kthimit të mërkurit në të kundërt tek demat, që bie në fundin e muajit dhe në pjesën e parë të muajit qershor. Vim tek akrepat. Akrepi. Çështje ligjore, çështje pune, çështje ekonomike, çështje që i përkasin bankave, çështje që i përkasin bashkëpunëtorëve, duket sikur kanë zgjidhjen dhe momentin më të mirë të tyre. Çështje që përkasin lojës e Erosit, po për nisje të reja, për ata që janë në kërkim, për ata që duan të gjejnë partnerin e jetës. Duket sikur ky Venus hap rrugën apo shënon fillimin e periudhës së mirë për të gjetur gjysmën e tyre më të mirë apo gjysmën kompensuese të vetvetes. Megjithatë, për disa, tendenca për të përcaktuar kufit e lirisë të tyre ose hapësirën personale do t'i bëjë që me mërkur në të kundërt t'jen pak më të ashpër ose me tonacione më të larta se ç'duhet. Ok, shëndet, apo jo koll, nuk ka rëndësi. Nuk ka problem, ke gjysëmore që fletë, është gjë krejt normale kjo. Po? Pra, kjo do të thotë, pak shumë pak me kujdes me komunikimin në raportet familjare dhe personale, edhe pse po të shihen ndrysh ose për ata që duan të gjejnë këndvështrim tjetër, është një hyrje shumë pozitive në familjen e teta hartës së tyre personale, që mund të zgjidhë çështje thelbësore të rëndësishme të jetës së vet. Kështu që varet se si do duan që ta caktojnë dhe ta shikojnë dhe se çfarë do të vendosin prioritet, duke u nisur nga vetja apo duke u nisur nga ne, pra nga uni apo nga ne. Kam bindje që do dominoj uni. Okej. Vim tek shigjetarët, të cilët çështje që përkasin shtëpisë, çështje që përkasin lëvizjeve, çështje që përkasin udhëtimit, çështje që përkasin eksplorimit, çështje që përkasin projektimit shumë të mirë të karrierës së tyre, pavarësisht pasigurive dhe ankteve dhe frikrave që mund të kenë të mbartur, janë ato që do të stimulojnë pozitivisht nga hyrja e Jupiterit tek dashi, së bashku me Venusin, së bashku me Marsin, datën 24. Është një nga shenjat e zjarrit që normalisht janë shumë të favorizuara me këtë vendosje planetare, të paktën deri për pothuajse në fundin e korrikut. Kështu që këto janë tematika qendrore. Edhe pse duket sikur do të në zhurmat që mund të ketë rreth e qark apo në çfarëdo lloj ngacmimi apo tendencë për t'i nxjerr nga mendimet e tyre, mund të bëjë që të reagojnë pak me nervozizëm. Pra, duan të jenë në terrezin e vet, duan të shohin gjërat e veta, duan të projektojnë në shumë të strukturuar tek ajo çfarë projektojnë nga vetja për veten e tyre, dhe kjo mund të bëjë që të ngelen pak të paknaqur
ose jo shumë të marrin vëmendje që presin njerëzit që rrethojnë ambientin familjare. Komunikimi brenda shtëpisë duhet jetë këshilla dhe prioriteti ose kujdesja po vëmendja. Të mendojnë dy herë përpara se sa të flasin. Është vetëm kujdesi që duhet tregojnë. Vim tek Britsjapët, të cilët vendosja më e rëndësishme për Britsjapin në shkëthimi Plutonit në të kundërt, që do të thotë gjetje zgjidhje shumë të rëndësishme në problematika shumë të mëdhaja. Pra sa do problematika të mëdhaja që të kenë pasur gjatë gjithë kësaj periudhe dhe sidomos nga dhjetori 2017-ës deri në momentin që flasim, duket sikur kjo lëvizje nxjerr zgjidhjen e duhur. Sido që të jetë problemi në çfarëdo lloj drejtimi që të jetë. E para, e dyta, sjell lehtësira në pjesën e raportit me lekun, jam, çfarë kam, çfarë do harxoj, pra ka një formë lirshmërie, edhe pse tendenca është që të marr veten me të mira, dhe ndoshta të prishim pak më shumë se zakonisht, por që u justifikohet nëse mendojmë se çfarë lodhish, ngarkesash dhe ankthesh kanë bashkulltuar me Britsjapin deri në datën 30 të prillit. Gjithashtu, zgjidh edhe çështjet ose kalon në atë lëvizje përfundimtare ky Pluton që na lodhi të gjithëve. Te Britsjapi, duke kaluar në të kundër deri nga fundi vitit pothuajse dhe për t'u larguar përfundimisht në prillin e vitit që vjen. Ka tek ata që në pranverën e 2008-s do të qëndrojë deri në fillimin e pranverës të 2023-shit. Të mos harron që do të jetë një lehtësim shumë i madh pavarësisht se u t'i lëm me një emër të mirë të xhepit apo të karrierës së tyre. Dhe pra gjatë kohës që e patën u lodhën pafundësisht duke u marrë me çështjet nga më të rëndësishme si të vetes, si të prindërve, si të familjes vet. Në momentin që kthehet në të kundët i lehtëson nga streset e mbartura dhe në momentin që largohet përfundimisht na lën në kontroll pjesën e ekonomisë, pjesën e unit dhe na lën një formë pushteti mbi atë çfarë duam të kemi. Kështu që këtë një shije të vogël të pushtetit çfarë duhet të kenë e marrin gjatë verës, edhe pse konkretisht në maj ka nisje të reja për ata që duan të nisin gjëra të reja, sepse ndoshta është ideja që të çlodhen, ndoshta është ideja verës që nuk i bën që të jetë shumë të guximshëm nisjet verore, por do të rekomandoja ta bëj nisjen, sepse më mirë do të ndihen dhe më të lehtësuar, por njëkohësisht do të vi buzëqeshja pa u dashur të punojnë fort me veten e vet. Pra është një muaj që do të lehtësoj shumë ankthin, por edhe gjetjen e zgjidhjeve. Okay. Vim të kujorët. Ujori. Organizim i çështjeve që përket karrierës, punës, profesionit, por dhe çështjeve të familjes, sidomos të fëmijëve të tyre, për ata që kanë fëmijë. Flas për fjalën organizim që do të thotë stimulohet pjesa e lëvizjes ekonomike me këtë hyrje në familjen e tyre të tretë në hartën personale, por do punë prej tyre. Pra, nuk është siç e kishin demat edhe gaforia që është planeti fati që do t'i japin gjerosje të mirë, por këta do të duhet që të bëjnë një organizim të mirë të faktorit kohë me atë çfarë kanë në dorë. Pra, organizimi është çelësi i art për të marrë më të mirën. Edhe pse me pjesën e ekonomisë duket sikur do të vendosin shumë gjëra në vit të drejtë me kalimin e Marsit tek dashi, prapa ankthi do të jetë prezant, edhe pse kam bindjen që mërkur në të kundërt, do të emërtoj pak arsye në ankthit. Është raporti me fëmijët, apo raporti me më të vegjlin në familjen e tyre, pra janë gjëra që përkasin komunikimit, vendosjes, apo problematikave që kanë pasur në raport me njëri tjetrin. Por gjithmonë flasim për fëmi, për pasardhës, apo më të vegjlin në moshë. Okay. Vim dhe tek peshqit. Peshqit. Shija e parë që do t'i japi ky Venus tek peshqit është pak më të lehtësuar nga pasiguritë ekonomike të muajit prill. Gjëja e dytë që do të përforcohet me ardhjën e Jupiterit është momente të mira me benefite ekonomike, por jo detyrimisht të, pra ose mund të jenë borxhe të vjetra, ose janë lekë të mbartura, ose prurje të reja, por janë momentale, pra që vim thjesht sa për të lehtësuar situatën ekonomike. Pra, ka momente me benefite ekonomike, por që është punë e bërë dikur, ose janë lekë të këtë dhëna dikur, ose dhe thjesht nga mënyrë se si do të rrjedhë koha. Pra, Jupiteri tek dashi, pavarësisht se disa do thonë na iku Jupiteri dhe nuk është më periudha e peshqve, jo, në fakt në familje të dy do t'i bëj më pozitiv, më optimist dhe njëkohësisht do të ndikoj shumë më tepër planeti fatit në ndjesinë e fatit. Kur e kemi planetin e fatit tek vete, do të duhet ta shfrytëzojmë maksimalisht. E kam thënë, quhet viti i peshkut se në situata të vështira do dalin fitimtar. Pra nëse luftojnë, do të fitojnë. Pra jo që do të na vinë nga qielli diçka, sepse nuk vinë. Ndërkohë që kur është në familjen e dytë të hartës së tyre personale, duket sikur ndjesia e brendshme është
mendimi pozitiv të rreq pozitivitetin. Pra, është çfarë si e ndërrojmë, si e projektojmë, duket sikur ajo vjen. Pra, në çështjet praktike, në çështjet ekonomike, në çështjet profesionit, që ka qenë dhe stresi i dimrit dhe i pjesës më të madhe të pranverës. Ndërsa atë që do të zgjidhi kalimi i Venusit me Jupiterin bashkë, edhe me Merkurin, do të zgjidhi çështjet që përkasin fizikut të tyre. Pra, duket sikur do të lëpas edhe pas sigurisë e fizikut. Me Venusin nuk është fort raport i mirë se kanë atë pjesën e të tendencës për të pasur një forum sindrome të heroit. Pra, e thënë ndryshe, dhe kjo është këshill që ndoshta gjykohem, por ma lejon edhe përvoja njerëzore, edhe faktori moshës. Duhet të zgjedhim njerëzit që na rrethojnë nga shikimi dhe sipër për t'i dhënë stimul të mirë vetes. Nuk mund të zgjedhim duke parë poshtë, pavarësisht se dëgjojmë shumë keq, sepse po zgjodhëm poshtë me idenë që ta shpëtojmë, me idenë që ta ndryshojmë, me idenë që ta ngrëmë, do të duhet të ulemi vetë poshtë në nivelin e tij, që të na kuptojë. Pra, në zgjedhjet tona duhet të shohim nga lartësia e syrit ton dhe sipër. Vetëm kështu ka zhvillim drejt sipër. Super. Jo, është këshill. Inshallah nuk dashur. Nuk gjykohesh për keq, është një këshill e drejtë. Rezultati, të paktën nga përvoja e njerëzve që unë njoh, është pozitiv. Vetëm në kështë zgjedhjesh. Në rastet e kundërta, kur zgjedhim poshtë me sindromën e heroit, me sindromën e shpëtimtarit, duket sikur jo vetëm që nuk e shpëtojmë të tjetrin, por rrëzohemi dhe vetë. Ashtu është. Gjithsesi, shiko, është gjithmonë kënaqësi ta nisësh muajin me ty. Realisht, domethënë të jep shumë energji pozitive dhe të jep këshilla të nevojshme. Jo vetëm ky është ndryshimi yt midis astrologëve të tjerë. Nuk je vetëm parashikim, jep edhe këshilla, cilat janë etike. Faleminderit shumë që ishe në program. Unë të falenderoj. Jo, nuk është çështja e këshillave, është çështja e përvojës. Po. Ajo që për mua është shumë e rëndësishme është ti ndajmë përvoja, të mësojmë nga njëri tjetri. Është shumë rëndësishme. Nga përvoja unë ka marrë këtë gjë. Ti ke marrë diçka tjetër dhe unë e thith me shumë kënaqësi përvojën tënde. Dhe të kujt gjithkujt. Është sikur të lexosh një libër për një kohë të shkurtër. Do të thënë është kënaqësi e madhe të ndan këndvështrimet për të zgjedhur më të mirën që na përshtatet. Shumë faleminderit që ishe sot në program. Ju falenderoj edhe ju që na keni ndjekur. Kshihemi nesër, do ta mbyll se jam shumë vonë. Ciao që të gjithëve. Faleminderit. Asnjë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.